Kem tani në lidhje të drejt për drejt telefonike një shqiptar, shtetas shqiptar të burgosur në burgun e Marendrinos dhe pikërisht Krenar Kuretën. Krenar, përshëndetje. Përshëndetje, mi mbrëma. Atëherë, Krenar, ju thoni se dhunoheni sistematikisht nga gardianët grek. Si qëndron e vërteta? Kemi jo vetëm këtu në burgun e Marendrinos, po jemi në të tëra burqet e Greqisë, ka filluar mbar greva e urisë. Jemi ngritur për të drejta tona. Këtu nuk se muret njeriu dhe nuk ka doktor. Të veni poshtë për doktor nuk ka. Na ja të dhëm koka, të dhëm zëmbala, thot, na një depon edhe i këthot. Nuk ashtu. Kushtet janë shumë shnjerëzore. Në një qeli që ndodhemi dy veta, që pjetërim dy veta, na kanë futur 3 veta, 4 veta. Qirat janë shumë të këqia, ushqimi e shumë i keq, kushtet janë shnjerëzore, dhe po të them janë, jemi në një gjendje shumë kritike dhe kërkojmë ndihmën tuaj, se po marim telefon, i telefonojmë ministrisë, jashtë nuk na i përfillin. I telefonojmë avokatit popullit, nuk na përfillin. Dhe sa tani të marim mase do qenë një të drejtu të ka një report që ju ta bëni publike këtë halin ton që ashtu. Krenar, do dohet atë pyesja, a po ushtrohet dhunë qoftë fizike apo qoftë psikologjike nga gardianët? Psikologjike më shumë. Psikologjike më shumë. Fizike na njerë, po jo sistematikisht. Kurse psikologjike, jemi shumë keq, jemi shumë... Përse jeni akuzuar? Unë jam i akuzuar për lëndë narkotike, për trafik droge. Dhe sa jeni dënuar? Jam dënuar me burg të përjetshëm. Burgin të përjetshëm. Krenar, ju nga jeni, nga cili qytet e Shqipërisë? Vlora. Jam nga fshati i Vlorës, nga Bestrova. Krenar, ju jeni në ditën e tretë të grevës urisë, pra kur koni kushte më të mira dhe mos ushtrim dhunës psikologjike. Ju thatë që nga autoritetet shqiptare nuk keni marrë asë një ndim, qoftë nga avokati i popullit, qoftë dhe nga Ministria e Drejtësisë. Po nga autoritetet greke, është ofruar ndonjë ndim da jush? Autoritetet greke s'na përfillin fare, zotri, s'na përfillin fare. I keni bërë kërkesë? I kemi bërë kërkesat dhe bile sot isha unë personalisht kam vajtur të gardiani burgut, të drejtori burgut dhe i kam thuar ato kërkesat që ne kërkojmë. Me firmat e të tërë të burgosurve dhe i kam kërkuar numrin e protokollit dhe nuk na i kanë dërguar akoma. Krenar, sa mendoni se do të zgjas greva juaj urisë? Greva do zgjaj dersa ne të zgjidhim problemet tona, hallet tona që kemi. Plus burgun që kemi, po nuk në alëm dhe këto halët e tjera. Vin njerëzit për të në atakuar, në alëm 5 minuta, ka që është e kjetë të drejtën. Kura e drejtë është që së more një orë që të takojnë njerëzit ashtu, vin nga 400 kilometra. Dhe nuk në vin herë, nuk në alëm fare, nuk në flasin fare për të takuar. Dhe plus lejet, jemi bërë për lejet që të marim lejen dhe nuk na i japin, se i kanë frikë se mos ikim. Nuk e di që ku mund të drejtemi ne si të burgosur që jemi shqiptar. Krenar, edhe një pyetje të fundit, në këto momente që ju po zhvilloni këtë grevurie, a keni pasur presion nga autoritetet e burgut Marendrinos për ta përfunduar të grev? Presion në këtë mënyrë që nuk duan që ne të futemi në këtë grevurie. Por ne dhe prap, ne do insistojmë, do vazhdojmë, dhe sa të zgjidhet këj problemi jonë. Nuk e di, Krenar, më falë që po insistoj, por a jeni në kontakt me shtypin grek dhe a keni informacion nëse edhe shtypin grek e ka bërë publike këtë grev që ju po organizoni? Po, kanë bërë, sot, dje dhe sot kanë folur, po jo ka që shumë pak fare, një gjë që vazhdojnë greva e urisë në burgjet e Greqisë, kaq, jo arsia, jo pse, jo kysë, jo asmi gjë. Krenar, unë të falenderoj për të lidhje të drejtë për drejt telefonike me shqetësimet që ju ngrini për kushte më të mira, pra
për gjithë shqiptarët që vuajnë dënimin e tyre në burgjet greke.